Pipero. Si omikron, mund të kemi edhe një tjetër mbas omikronit dhe një tjetër dhe një tjetër? Ka një gjë, sa më gjatë qarkullojë virusi midis njerëzve, aq më mundshme është mundësia për të krijuar mutacione të reja. Unë, mendimi im si specialist është që omikroni nuk duhet marrë me lehtësi, omikroni duhet vlerësuar maksimalisht, rastet me omikron aty që do shtohen edhe tek neve, por thellë në ndërgjegjen time profesionale, mendoj që ky është vërtet fillimi i fundit të pandemisë. Por duke mos e lënë fundin e pandemisë të sjellë omikroni, por duke i besuar maksimalisht vaksinave, jo vaksinimit fillestar, por vaksinimit përforcues dhe boosteri në këtë rast është i domosdoshëm. Pra nuk mjaftojnë dy, të jemi të qartë, nuk mjaftojnë dy, duhet e treta. Unë thellë ndërgjegje profesionale mendoj që ky është vërtet fillimi i fundit të pandemisë. Lemi Mehmeti? Bashkohem. Kjo mund të jetë ajo xhirot e sprintit final në fund maratonës, sepse ishte një maraton, ishte diçka e gjatë. Ajo çka mund të bëjmë për veten tonë është sot ngrejm imunitetin tonë, sepse në javët në vijim gjithë do jemi të ekspozuar ndaj omikronit, këtë na ka tregu qartësisht çdo shtet që ka pas omikronin më parë. Dhe mund të ngrejm imunizimin tonë, vaksina është njëri element, por dhe ata që janë të vaksinuar kanë akoma më shumë për të bëjnë, mund punojnë me ushqyre, mund punojnë me gjumin, mund ta optimizojnë jetën e tyre, sepse kemi parë që personat më të shëndetshëm e kalojnë dhe më mirë. Dikush më pyet, ja e bëra sot, kur kam të tretën gjithmonë, e bëra sot dozën e tretë boosterin. Sa kohë më duhet që të fitoj atë imunitetin e nevojshëm apo më njëherë? 5-7 ditë. 5-7 ditë dhe unë kam imunitetin për gjithmonë, jo për të mos u infektuar, ju kujtojmë, por për ta kaluar lehtë. Ai e fillon efektin, po këtu arrim atë maksimale. Besori është mund të jetë. Pra pas 2 javësh nga dita që është bërë doza e tretë fillon të japë rezultat në imunitet. Dakord. Doktoresh, kam zgjedhur mesazhin e dikujt për të bërë pyetjen e fundit me ju. Do më duhet një përgjigje shumë e shpejtë se nuk kam minuta. Atëherë, më thot dikush, 2 vjet pas Covid